Besnik Çoka, i shumë kërkuar i për vrasjen e një efektivi policie në vitin 97, është arrestuar në Rinas, nga ku po udhëton të drejtë Anglisë me një pasaport kosovare, me identitet të ndryshuar. Çoka ishte shpallur në kërkim pasi gjykata e re të gjyqësor Dibër e ka dënuar me 25 vite burg për vrasjen e oficerit të policisë. Një shtetas shqiptar mbeti plagosur në periferi të Milanos në Itali. Mediat lokale raportuan se 29-vjeçari u qelluar me armë zjarri pak para mesnatës, ndërkohë që nga hetimet e para, dyshohet se shqiptari mund të jetë i përfshirë në veprimtari të paligjshme, trafik të qenieve njerëzore dhe shfrytëzim prostitucioni. Një masiv fyor në Bulqiz u doq ndërsa banorët fajsojnë autoritetet lokale për neglizhencë. Ata treguan se vatrat e zjarrit qëndruan të aktivizuara për 3 ditë me radhë dhe se në zonë nuk u pas një zjarr fikse. Nga informacionet e para, mendohet se janë dëmtuar rreth 70 hektar pyje.